Shkrimtari i njohur Ismail Kadare është vlerësuar me një tjetër çmim. Komuna e Gjilanit në një ceremoni të veçantë në ambasadën e Kosovës në Tiranë i ka akorduar çmimin Beqir Musliu në shenjë mirënjohje për kontributin e tij në letërsi, por edhe në trashëgimin kulturore. Këtë çmim ja dedikojmë shkrimtarit tonë të nderuar Ismail Kadares. Ky është një shpërblim dhe një shprehje e lartësisë së vlerave që ka sjellë në letërsinë tonë dhe në trashëgimin ton kulturore. Ismail Kadare mori pjesë në ceremoni shoqëruar nga bashkëshortja Helena Kadare, donse i vlerësuar me shumë çmime kombëtare e ndërkombëtare. Kadare u shprehu emocionuar edhe për këtë çmim. Nuk e kam menduar që mundet të ndodhen një çast till shumë të emocionues. Është nderim që unë ja kam borç kombit shqiptar juve. Lexuesve të mi, pa të cilët një shkrimtar është një ende zbrazës, si thuash. Çmimi letrar Beqir Musliu është më i rëndësishëm i komunës së Gjilanit, i themeluar që nga viti 2004 me iniciativë Tars Club.